Кейна Гавин. Я вам все заморозил. Pak ditë më parë, Partia Demokratike parlamentoi shqiptarët se qeveria e Edi Ramës ka nisur të zbatojë projektin e grabitjeve të mëdha. Projekti urgjent i qeverisë së Edi Ramës është nën moton të kapim ç'të kapim. Një nga këto grabitje është dhe dhënia me koncesion e autostradës Tiranë-Durrës, për kalimin e të cilën shqiptarët nga veriu në jug do të detyrohen të paguajnë nga 2.5 deri në 5 euro për kalim. Në krye të grabitjes më të madhe ndaj qytetarëve, Edi Rama ka vendosur ministren kampion të korrupsionit, Belinda Ballukun. Ministra e transporteve i mashtroi sot përsëri shqiptarët kur u tha se nuk ishte akoma koha për detaje për pagesën. Fituesi për dhënien me koncesion të autostradës Tiranë-Durrës dhe bërjen e saj me pagesë është i paracaktuar muaj më parë nga qeveria e Edi Ramës. Është fituesi është paracaktuar njësoj dhe në të njëjtën mënyrë si me vendimin korruptiv për autostradën Durrës-Kukës. 6 muaj më parë, Ministria e Transporteve e pranoi vetë publikisht se bërja rrugës me pagesë është një propozim i pakërkuar nga një kompani indiane, prapas së cilës qëndron dërtuesi i stadiumit kombëtar, i përzgjedhur pa garë nga Edi Rama. Për autostradën Tiranë-Durrës, qeveria ka shprenzuar vetëm në 3 vitet e fundit 4 milion euro për veshjet me palma, për ndërrimin e tyre në pisha dhe për mbushjen e gropave dhe arnimin e tyre, dhe për projektimin e zgjerimit të kësaj rruge. Këto para do të hidhen në kosh, sepse Edi Rama dhe Belinda Balluku kërkojnë të grabisin me qindra milion euro nga paratë e shqiptarve. Partia Demokratike i bën thirrje të gjithë kompanive të mos marrin pjesë në këtë aferë korruptive të qeverisë Edi Ramës. Kjo aferë vjedh shqiptarët dhe ne i garantojmë shqiptarët që me ardhin në pushtet të Partisë Demokratike, ky koncesion korruptiv do të anullohet. Askush nuk mund të zhvasë më qytetarët që të pasurohet për vete. Në qeverisjen e Partisë Demokratike, autostrada Tiranë-Durrës do të mbetet një rrugë kalimi pa pagesë. Modernizimi i saj është plotësisht i mundur me paratë e buxhetit shtetit. Sipas vetë projektit qeverisë, zgjerimi i autostradës kushton rreth 250 milion euro, ndërkohë që aktualisht qeveria e Edi Ramës paguan 178 milion euro për tre inceneratorë, ndërsa paratë e shqiptarëve duhet të shkojnë për të paguar taksën e rrugës. Kjo është një arsye më shumë përse shqiptarët duhet i bashkohen kauzës për largimin e Edi Ramës dhe hapjen e mundësive të reja për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Vetëm një qeveri e dal nga vota e lirë nuk do të mendoj për pasurimin e kryeministrit dhe të klientëve të tij, por do të mendoj për mirëqenien e qytetarëve të vet. Faleminderit.